Back in Boy. Last for Life në shoqëron dhe deri tani në Radio Travel dhe në Premium Channel, ndërkohë që ne do të shkojmë në fakt të kiftuari dytë, i cili është një fotograf goxha i famshëm në territorin e tij, në territorin profesional, po themi kështu. Profesione të cilat për hir të së vërtetës janë prekur të gjitha nga pandemia, sepse njeriu mund të bëj aktivitetin e tij të pavarur, mund të zhvilloj karrierën e tij, por në fund të fundit ka nevojë edhe për evente ku njerëzit të grumbullohen, siç është dhe eventi i fotografisë, i ditëve të fotografisë në Pogradec 2020. Dhe më shumë për të na folur për këtë, ne kemi në lidhje telefonike direkte zotin Ardi Fezollari. Ardi, na dëgjon? Po. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ora, si është koha në Pogradec? Më ftohtë, ngrohtë, çfarë bëhet? Po gradecim të periodo është në parajs. Ashtu, da. Një kërni nga Tirana. Aha. Ora, do... Periodo të bukur vjeshte. Që do vim, ajo, as diskutohet. Nuk diskutohet fare, po, dëgjo, ne jemi mësuar që të vim gjatë verës në Pogradec. Ti po thua që tani është koha më e mirë për të ardhur? Po gradec, për tani, vera mirë për mua, personalisht, po gradec i ka të vystim, ka të vjeshtën dhe dimri. Ashtu, da. Vera... E bukur është, po për mua jo njërë. Gjesa dhe dimri është një parajse e vërtetit të tekteve. Tani besoj duhet të këtë filluar dhe rënja gjetheve dhe sidomos buzliqeni duhet jetë një magjia, apo Ardi? Është gjesa si vjetë në fakt është pak me vones, për fakt është temperatura dhe disit e larta, por ka ardhur tani fillon edhe vjen maksimalisht edhe bet jashtë zakonin shumë. Është frymëzim. Ne kemi pasur pjesën e liçenit kur dim nga Maja Çafanës. Do të jetë fantastike. Ka një panoramë ndryshe, prandaj them unë që e kam thënë edhe herë të tjera që ky qytet mund mos ketë një ekip futbolli të mirë, po apo e strat të mirë, po poet, fotograf, pikton të mirë. Ka, ta gjej. Sigurisht, atëherë kjo ka shërbyer kështu si frymëzim se andej nuk ka Covid, besoj, në për pjesët që bëhet fjalë, atmosferë, pemësh, pyesh. Male, kod. Është jashtë zakonisht bukur, sinqerisht, po them tash unë mbas edhe unë klasin qikë të që me hiperbola, koza, po më vjen mirë që une e shojë maksimalisht të tjetë. Absolutisht, shiko, Ardi, ti është edhe nga syri fotografit, kështu pra, që... Të besojmë përsa i përket një lokacion, panoramës. Një lokacion si Pogradeci ta kënaqë syrin edhe paqen. Edhe paqen fotografit. Ka njëri që nuk... Unë kam lëvizur në gjithë Shqipërinë, po thuaj edhe... Nuk kam lënë të Shqipërisë pa parë. Edhe veriu, për mua është jashtë zakonisht i bukur edhe të që është i bukur, por... ka tjetër ekspo Pogradeci, që bëhet ciklokalist, diqim provinciali, po që më takon një farë mënyrë për bamurur, më tepër. Po sigurisht, jo, digjo, në takon të gjithve, sepse është, le të pranojmë, është një perle e Shqipërisë. Shqipëris, gjithë Shqipëria është e bukur, por Pogradeci në veçanti. Ardi, tani më shpjego pak më shumë për këtë eventin kaq interesant, si që janë ditët e fotografisë në Pogradec, të cilat unë jam i bindur që është një eveniment i veçantë, sepse mbas kaq shumë kohë është mungesë festivalesh, mbledhjesh artistike. Tashmë sigur po e rifillojmë përsëri jetën artistike, le ta quajmë kështu. Na i thuaj ti këtë eksperiencë të shijen tënde. Dhe çfarë është në vetvete, pastaj janë ditët e fotografisë Pogradec. Jetë faktikisht eventi kombinon edhe me një festë që kemi neve që zhvillohet në 24-25 dita e verës dhe gështenjave, që e organizon bashkia Pogradec. Një sekund, një sekund. Dita e verës dhe gështenjave. Po kjo që nga më bukur. Po kjo që nga për të hipur makinës edhe për të nisur. As mos e vendosh fare dy herë. Në një zonë këtej, nuk e di nëse keni qenë ndonjëherë, janë varret monumentale të Celsius 2400-vjeçare. Jo, e kemi dëgjuar, por nuk e kemi. Tjetër festa e Dollisë dhe Gulaçit. Oh, Dollisë dhe Gulaçit. Sa më pëlqen shumë këto terminologji. Edhe i kemi mbledhur të gjitha, tani lidhur me ditë fotografisë. Ditë fotografisë si vjet ka në vit është edicion i katërt të bëhet praktikisht. Ne jemi një grupë dhe familjës fotografisë që jemi që mbledhemi gjithmonë, po si thua se strumbullari kësaj pune jam unë që ndesë gjithë në Pogradec. Asa, dhe sa mirë këmë bërë? Fotograf në Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Kosova, që faktikisht edhe tipu i ekspozitë kësaj radhe është magjia e pejsazhit. Pra është një ekspozitë e fokusuar me fokus tek pejsazhet. Me fokus tek pejsazhet. Okej. Okay. Pejsazhet janë nga gjithë Shqipëria, duke qenë nga veriu në jug, qoftë edhe në pjesën e Kosovës. Sa bukur. Kështu që domethënë do shijojmë gjëra autoktone. Absolutisht. Unë mendoj që një farë mënyrë duam ne kemi të lidhur jetën me këtë vend edhe i bëjmë promo mjaft të mirë.
të gjithë trenave shqiptare të kudo që jam. U intereson të gjitha palve që të gjithë ne të gëzojmë një turizëm të shëndetshëm. Absolutisht. Nuk është se... Po, shikoj, Ardi, mund, kam përshtypjen se jemi të gjithë dakord kur themi se për te menaxhimit që është bërë ndër vite, vendi jon është padyshim i bukur, ka lokacione dhe keni dhe ju përgëzoj për një gjë shumë të mirë që keni bër, që keni përfshirë në kontent nga lokacione nga gjithë Shqipëria dhe po flasim nga gjithë Shqipëria e Madhe, pra Kosovë, Maqedonia e Veriut, nga gjithë trevat e Shqipërisë, sepse Pogradeci është i bukur, por do ishte kufizuar nëse do ishim lokalizuar vetëm te Pogradeci, kështu që kanë bërë një gjë shumë të mirë. Tashë temat faktikisht të tre ditore përpara kanë qenë street photography, kanë qenë portrete, ka pas dovën ka qenë kryesisht tema të lira. Kurse si vjet, për shembull, edhe dhe pisha ka kurse e shumë bërë e që kefin vete, si të unë jam pesazis dhe edhe. Pra ndaj, do me këtë punë, dhe normalisht kam botuar jo pak. Ndërkohë jam gati për një album për Pogradecin që besoj fundi vitit ta gjej të botuar. Por që ja kushtova peisazhit tash edhe një herë, mbase edhe vetë jam ndërgjegjësuar, po edhe gjithë grupi që do mundohemi që këtë tutje do në një edicion vitin tjetër, shumë kam qef pjesë me trashëgimin kulturore që inshallah besoj të realizohet. Sepse si projekt nima. Por unë mendoj sepse 32 fotografi të cila nga 15 fotografë në gjithë treva shqiptare, do jetë një event jashtëzakonisht i mirë për ata që dhe kuptohet edhe me këto kushtet e... Po pra, përse doja të pyesja, sa e vështirë ishte organizimi me këto kushtet e reja, me këto protokollet të pandemis, që në fakt në kanë penguar në çdo gjë. Në shumë do jetë ciklet, për shumë, unë se mund, mendoj që janë vështira, sepse hyrja në galeria artit të për në ekspozita është vendosë në galerinë artit të që në kulturojë lasë Pogradec. Në Pogradec, protokolli shumë i dhe dhe tjetë me pak vetë, do të nuk mund të hynë më 4 se ose 5 vetë brenda për ta parë dhe për me gjithate, shpresoj që inshallah ditë në shumë tjetë kohë e mirë, orari është i përshtatëm që të kemë mundësi të gjithë për ta parë. Ndërkohë, në basë kësaja, ne do ta, unë do ta lancoj dhe ekspozitën, sepse nuk i kam bërë prezent në këto rrjete sociale, paktën që ne kemi. Në basë eventit, besoj se do dali në të gjitha podot. Edhe online. Dhe këtë tashi një loj promocionit të gjithë cuna, dhe këtë të janë aty prezent në ekspozitë i bën share fotove. Sigurisht. Që nuk është problem se do jenë apo do jenë, por... Ardi, ndoshta ndonjëherë përpiqemi që të largohemi nga teknologjia se na ka mbimbytur dhe na ka bombarduar, por e vërteta është që tashmë ekziston dhe kjo vegël, le ta quajmë kështu, për të promovuar punën tonë. Është shumë afër për jetë vërtet. Po. Kështu që është një punë juaj që ju keni një jetë që dedikoni, kështu që pse jo ta promovoni dhe në një vegël kaq të shpejtë të transmetimit të materialit, siç është dhe digitalizimi në mediat sociale, kështu që besoj do të ishte mirë që edhe nja dy vende ku mund të shohin njerëzit do ishte mirë. Ata mund të ndjekin në profil. Ti ke një profil në rrjetet sociale, po? Po. Ashtu. Dhe tek Ardi Fezollari, pra është profili yt, besoj, aty njerëzit mund të shohin edhe materialet të punës të ekspozitës. Mund të shohin edhe oraret, edhe ndryshimet nëse ka ndonjë. Oraret galeria do jetë hapur gjithë kohës, po problemi është tash edhe një që në kjo problemet e protokollit janë shumë të rëndësishme dhe nuk mundet të shkelësh. Sigurisht. Jemi një qik në tension dhe në momentin që punët janë printuar, katalogu është gati, dhe nëse të gjitha ekspozita shoqërojnë me një katalog për 4. Sigurisht. A do të ketë më pas masë ekspozitës dhe një vëllim të botuar të punëve për ta pasur pse jo edhe në bibliotekë, sepse... Ta. Kush nuk e do një album me pejsaje nga Shqipëria e bukur? Zdo event, ne shoqëroj me një katalog jashtëzakonisht cilësor dhe mirë. Fantastike. Po, se jo, mund të bëhen disa dhe mund të bëhen një kolan, në ndryshe ata një nga një ide shumë të mirë, që mund të dotohen të gjitha lojt e ekspozita. Po, 4 edicionet mund të bëhen një vëllim të vetëm. Duhet, Ardi duhet pa dyshim, sepse vitet që kanë shkuar i kemi humbur, por ndoshta jo të gjithë kanë mundësinë që të vinë në Pogradec edhe këtë edicion. Unuroj të vinë sa më shumë, por leta kemi edhe të printuar dhe leta kemi diku që edhe njerëzit ta shohin edhe punën e mirë të njerëzve të dedikuar këtij vendi në Shqipëri, por edhe pejsazhin. Një album
një katalog të eventit që ne kemi ditën e shtunë. Do e dërgosh dhe kemi këtu? Do e kemi këtu? Patjetër. Ua, faleminderit shumë. Po do ta mbash fjalën aty, se unë do se ne të marrim në telefon, ë? Unë të vi në Pogradec dhe të hadhe lakrorin në Tushemisht. Kaç po them? Është problemi i zgjidhur. Ashtu. Janë gjërat më të vogla. Mirë, edhe një ardhi nga data kur deri në datën kur do të jetë ekspozita? Ekspozita do rrjedh 10 ditë e hapur, do të thonë nga data 24 deri në datën 4 nëntor. Edhe fillon nga ora 9 deri në ora 13, pastaj mbas ditës nga ora 16 deri në ora 20. Mirë, Ardi, ne të urojmë sukses. Do të thënë këtë fundjavë jemi në Pogradec. Është tunë në Pogradec. Ardi, të urojmë sukses dhe faleminderit ty dhe të gjithë artistëve që promovojnë vlerat e vendit tonë. Ne do të përshëndesim, do të shkëputemi këtu. Faleminderit që morë dhe kohën që kishe me ne. Mirë, kështu, me një dorë lakrorin, në dorën tjetër rakin lakrorin me rakin. Jo, ha lakrorin pastaj pi rakin. Fiks, e gjetëm. Mirë, të gjithë pra me rakin e me lakror në dorë për të shkuar në Pogradec për të shijuar Shqipërinë tonë të bukur dhe nga lentet e fotografëve. Ndërkohë që ne do të shkëputemi sigurisht me muzikë, jemi tek Portugal the Man, Feel It Still.